Një tjetër person ka rënë në prangat e policisë në kuadër të hevijimit të hetimeve për ngjarjen e ndodhur 2 ditë më parë në Durrës, ku një 32 vjeçar është gjetur pa jetë poshtërues së Dajlanit. Këtë të premte në pranga është vënë Eridion Patli, 24 vjeç, i cili është kallëzuar penalisht nga një 15 vjeçare që u procedua në gjendje të lirë pasi kishte dieni për vrasjen e Luljeta Prezës dhe nuk kallëzoi në polici. Emitura ka treguar përpara oficerëve të policisë gjyqësore se është frytzuar seksualisht nga Eridion Patli. Për vrasjen e Luljeta Prezës u arrestuan të njëjtën Aldo Ibrahimi, 22 vjeç, banues në Lushnje, dhe Ylli Grabovari, 45 vjeç, banues në Durrës. Ndaj tyre rëndon vepra penale vrasje me dashje kryer në bashkëpunim. Nga hetimet rezultoi se rreth orës 1 të datës 2 gusht, poshtërues së Dajlanit, 32 vjeçari, është konfliktuar me autorët për motive të dobta, pasi kanë konsumuar lëndë narkotike kokainë së bashku me shtetaset BSMM dhe me një 15 vjeçare. Gjatë konfliktit dy të arrestuarit kanë goditur me mjet prerjes Luljeta Prezën, e cila si pasoj ka humbur jetën në vendin ku ju gjet trupi. Gjithashtu për këtë rast u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin në gjendje të lirë për shtetaset me inicialet BS 28 vjeçe, MM 26 vjeçe dhe për një 15 vjeçare për veprën penale mos kallëzimi i krimit, pasi kanë qenë prezente gjatë ngjarjes, pra asnjëra nuk ka kallëzuar në polici çfarë ka ndodhur.